Thënë pse jo mos kapësh edhe finalen. Se unë e kuptoj shumë mirë se kush mund të jetë dhe kush mund mos jetë në finale. Tash këtu ke bo pak, e ke shtru asfaltin pak butë, këtu po... Jo, e kam shtru në kuptimin, jo, i kam dhënë sepse duke ditur sepse Lori ka kapacitet. Po, I kam dhënë shpresa dhe me ide... E di, shumë qartë, por Lori ka kapacitet, nuk është se s'ka kapacitet. Por nuk mundet, nuk mundet, për sa kohë ajo më rrin mu me Rozin, nuk Finalja gja e ronë, o shpirt, finale du të me dhonë, du të me i gra fort kësaj mrapa për me dash me prek finalen. Finalja, s'ka për finale të nej si zoja të të nej ta, pa hi, po... Po pra, dakord, prandaj i thash, prandaj i thash, i thash edhe Lorit, i thash edhe Lorit, që Lori jepi forca, pse mos jesh në finale. Po jo të më rrish mua me Rozin tani, rri me Rozin, rri me mu, rri me Gjestin, ça po bën tani? Po, nuk është normale ajo gjëja. S'është aspak. Aspak, zero nuk është. Nuk është aspak. Kështu që... Kurrizore, thjesht je zar. Je zar, shko 5 minuta aty, 5 minuta atje. Shko atje, shko atje, shko atje, nuk je gjëkundi. Nuk je. Është më mirë jam këtu dhe i bi kokës edhe kaq, është shumë e qartë gjëja. Unë s'e kuptoj ça s'kuptojnë këto. S'kan, e keja shprehjen ti që... Kështu që... S'kan qejf me ta marrë, po s'kan këllë, që nuk kanë... Po. S'kan as... Nuk e kanë as atë objektivin ose se kanë ardhur shumë vëlla, nuk di. Zi çfarë bën. Kështu që ajo atyre do të japësh përgjigje vet? Kuj? Përveç meje, se unë normal që do të jap përgjigje, po atyre do të japësh përgjigje vet. Kjo veç atë ndihmon mirë ty, kjo veç atë ndihmon mirë ty. Po mirë, më mirë, dakord. Jo. Se di unë se si mbrohen, se nuk deri tani vet jam mbrojt. Gerta, Gerta. Ne këtu në shtëpi robi vun për situata. Unë për atë m'ngel hatri me Lorin shumë që ka pas nevojë pse me pas nevojë me ba atë lloj skema shpifura kur unë ja kam lënë 1000 skema 1000 rrugë të hapura me debatu me qëndru si zonjë pa pas nevojë me qit keq as veten as mu dhe mos me kriju përçarje për këtë m'ngel hatri m'bje plasja se sido që të jetë kena sakrifiku kena bo dinamika gjana ja kam lënë të gatshme çdo gjo ajo veç me kishte mbrojt mu Dhe mos të kishte bo ato gjona ajo kishte qëndru si si siç është më e mira. Tani unë nga ty, unë kur erdhe thashë shyqyr që erdhe. Ti Shi tash si mbledhen ata. Varja. Po s'ka nevojë se kjo ej. Kjo jep me kuptu, kjo jep me kuptu që thonë demek sikur na jena kështu të lartë bashkë dhe kam me gjujt, e kam me kemi me gjujt, mos më fal po të them. Dhe pastaj përfshihet dikush tjetër këtu. Po normal, më normal. A more vesh? Ca dy torta janë këto? Po dy torta po, e mujt me i fut në frigo pak o Gert. Ku? A, në frigorifer. Po njanën e futa, Gert. A? Njanën e futa. Po ky Laerti mu ka ba, bash mu ka ba, kështu dhe me thanë. Atë dhe unë s'e duroj dot. Bash hal mu ka ba. Mua, unë nuk e duroj dot fare të ma shpif kur e shoh. Shembulli më i keq, po, që s'ka as... Mu ma ka shpif fare një. Nuk di dhe me thonë, nuk di dhe me thonë qa kemi, qa sheh robin Do hash kështu ti? Prit erdha direkt.